50 krye familjar të lagjes Kushtrimi të qytetit të Vlorës kërkojnë mbështetjen e deputetëve të parlamentit. Do maski më të mathi, të vdes plaka në pleqëri e të prishin shtëpinë në pleqëri. Ja mua, ku do vete unë, fëmi s'ka morë, ku do vete unë? Po ku do vete unë të keqe 70 vjeç? Ku do vete unë bre? Ai do 600.000 lekë në muaj të ashtit, a i me shira. Ku di gje unë 100.000 lekë kam? E atë 100.000 lekë, 130 i manë profesionin tim për të ngërën një lasë do marë drita laja. Qa do bëj unë mërë? Dikush e ka certifikatën e pronësis e dikush jo, por të gjithë një zëri tregojnë situatën e vështirë në të cilën ndodhen. Fatkeqësisht unë s'kam dokumenta. Jam proces legalizimi, e ka bler vjerri, 75 vjet shtëpi. Ku do vete unë sot? Me dy fëmijë të semur, me burrin e këmbë të thyera, ta marrin vesh të gjithë. Unë nuk dal nga shtëpia dorën e Renoja, unë çera s'kam paguaj. Kujdestarinë e fëmisë ma hoqën. Pu nuk gjej dot se më vritet fëmia, nuk kam më mundësi. Unë dua lekët e shtëpive. Me ato nuk me aq sa janë thënë paktën na japin ato. Kemi frikë se mos na vinë ekskavatorët datën aprilit shtëpit. Kemi fëmijë të terrorizuar. Nuk kam çfarë të them se më janë tharë buzët, më shtar truri, më shtar djersa edhe gjaku. Të friksuar se do ngelen pa shtëpi, kërkojnë ndihmë nga deputetët e parlamentit. Shkëlqim Selami, deputeti i qytetit të Vlorës, provon t'i qetësoj. Ai u tha se ka folur vetë me kryeministrin. Kam qenë në komunikim të drejtë për drejtë me kryeministrin, sepse do një zgjidhje definitive. E dyta që po shikojmë një mundësi që dhe sot do bëjmë takim, po kryeministri ka vajtë në Vlorë prapë për problemin e argjinaturës Vlorës. Domethënë që të shikojmë mundësinë e një opsioni tjetër për trajtimin e gjithë problemit, për trajtimin e gjithë problemit si një i vetëm. Deputeti i radhës i hedh benzin zjarrit. Edhe Elmeroza që ishte i liku të likve, kur të prishte e shtëpinë, të jepte shtëpi. Prandaj, këtu shtriuni e mos u largoni që këtej. Mos u merrni me llafe politikanës, qofshin të majta apo të djathta, se të gjithë ju dua për të përdorur ditën e votës. Një projekt i vitit 2008 për ndërtimin e rrugës transballkanike në qytetin e Vlorës kërcënon të prish 130 shtëpi. Familjet që nuk kanë certifikat pronësie, qeveria do ju paguaj qiran për 2 vjet dhe më pas do konsiderohen të pastre.